37. Vlera e namazit, sabahut e te ikindis. 210-632. Êshtë trasmetuar nga Ebu Hurere, radiallahu anhu, dërguar i Allahu, cilë Allahu a.s. më ka thënë, të ju ditën dhe natën, ndërohen me leket dhe takojnë e namazin e sabahut e te ikindis. Pas të ingrihen lartë ata që kanë qenë deri atëherë, Zoti pyet, ndërsa i mësë mirë e di si i latë robrit e mi. ata përgjigjen, kur i lama ata faleshin, por edhe ne kur e erdhëm, a ta faleshin. Shtë rasmetuar nga i burera, rëtja Allah unë hundër, sa i nga pegamberi a lejë silam se kishtë e thënë, me legët ndërohen të kju, duke përmëndur thënjen me kuptim të më pashëm. 212, 633, është transmetuar nga Abdullah radiallahu anhu. Është transmetuar nga Jarir bin Abdullah radiallahu anhu duke thënë: "Ishim duke ndenjur tek i dërguari i Allahut alayhis salam, dhe ai e shikoi hënën e re dhe tha: Me të vërtetë ju do ta shikoni Zotin tuaj, sikurse shikoni këtë hën pa vështirësi. Dhe nëse mundeni, mos lejoni që t'ju kalojnë namazet para lindjes dhe para perëndimit të diellit. Gjithsesi, sabahu dhe namazin e ikindis. Pas të gjeriri, radio Allah one hu e zotin tënë dhe falimderoj atë para lindjes së djelit dhe para përendimit. 212 Në këtë rëguar e bu Bekër bin e Bishejbe, ndërsa ati Abdullah bin Numeri, e bu Usame dhe Waki, u adithi me këtë senet në, të cilin thuhet, do t'i pareqita një zotit tuaj, dhe do t'a shikoni si kurse po e shikoni këtë hëndë. Pasta le të jetin duke mos përmëndur në versionin e gjeririt të rëdhjallau në hu. 230-634 E ka transmituar e bubekër bin Umare bin Rueben ndërsa e nga babaj e ti se ka thënë E kam dy të dërguarin e Allahut a le i selamu kër thotë Nuk do të hyjas kush në zjarë që falet para lingjes djelit dhe para perendimit e ti Do me thënë kush e fali namazin po? Jo, jo. Do me thënë, ku shë falë sabahun dhe namazin e i këndis. Një një ringa basra e pyeti, a e ke dëgjuar ti këtë nga i dërguar i Allahu sallallahu Allahu wasallam? Po, thaj, a i një riu, tha. Unë për është dëshmoj se këtë e kam dëgjuar nga i dërguar i Allahu sëllë Allahu a.s. Këtë e kam dëgjuar veshët e mi dhe ka kuptuar zemra ime. 214. Është transmetuar nga Ibn Umar bin Ruaybi, ndërsa ai nga baba i tij kur kishte thënë: "I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Nuk do të hyj në zjarr ai që falet para lindjes dhe para perëndimit të, të diellit." Aty ishte një njeri nga Bastra dhe e pyeti: "A e ke dëgjuar ti këtë nga i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam?" Ai u përgjigj: "Po." Dëshmoj se ka thënë këtë dhe dëshmoj Se unë e kam dëgjuar nga i dërguar i Allahut, sallallahu alaihi wa sallam, duke e thënë këtë të këvendi kë e kam dëgjuar. 38. Së se koha e pare në mazit a është në përendimin e djelit. 216. 637. është transmituar nga seleme bin e kua, anhu, se i dërguar i Allahut alaihi wa sallam, me fali a kur përendoj djeli dhe fshije me mbules Pra pa kodrave. 217.637 është transmituar nga refje Bin Hadijan, radiallahu anhu, duke thënë, e falim namazin në këshamit me të dërguarin në Allahot, a.s. dhe këndë njëri pre nështë e përfundon të namazin, a i mund të ashih të vendin e shqetave të ti. 39. Rethkoësë në namazit e jacisë dhe shtyria e ti. 218.638 218.638 është transmetuar nga Aisha radiallahu anha, gruaja e pegamberit a lejë selam, se kishtë e thënë. Pegamberi a lejë një natë, deri vonë, është ju namazin e një dhe nuk doli gjerë sa omer bin hatabi radiallahu anhu tha, Gratë dhe fëmijet, kam fjetë. Atër pegamberi a lejë doli dhe gjatë dali si u dretua njerëzve në gjami. Përveç jush, askush në tokë nuk e pret namazin deri tani. Kjo ka ndodhur para se të përhapet Islami. Harmelën në versionin e tij të thënieve thot Ibn Shihabi ka thënë, më ka thënë se i dërguari Allahu te alayhis ka thënë. Kur u takon juve që të paralajmëroni të dërguarin e Allahut te për namaz, për shkak se Omer bin Atabi kishte bërtitur. Më kanë dërguar dhe Abdul Mënën, hiqim këtu dubl. 219 është transmetuar nga Aisha radiallahu anha, e cila kishtë të thënë, Pegamberi a.s. një natë, është ju jacin a shumë sa që kaloj një piesë e natës ndërsa gjemati fjetën, pas taj doli u falë dhe tha, kjo është koha e saj, vetëm si kur mos të kisha frikë, se do t'ja rëndoja u metit tim. Në thënjë në Abdurrezakut të thuet, vetëm si kur mos të kisha frikë, se do t'ja rëndoja u metit tim. 220-639 është transmituar nga Abdullah bin Omeri, rëdjallawan anhu, se kishtë e thënë, një natë e pritë në pegamberin a lejsela me jacin, dhe a ju pareqit në mesin tonë pas i kaloi një e treta e natës, ose më shumë. Nuk dim se kishtë ndaluar diçka në familje, ose kishtë ndonjë arsye tjetër, kur dolia e tha, ju po pritë një për namaz tani, kur pjestarët e feve të tjera nuk presin si kur mos ta kisha rënduar u metin tim. Do të kisha falë u rjetësin në këtë ko, pas ta e urderoj mu e zinin dhe a i e thiri i kam metin dhe u falë në mazi. 221 është trasmetuar nga Abdullah bin Umeri radiallahu anhu se i dërguar i Allahu të lejë një natë, kishte qeni zënë dhe shtju në mazin gjersa fjetëm në gjami. Pas ta e u zhuam edhe prap fjetëm pas kësaj doli në mesin ton i dërguar i Allahut alayhis salam dhe tha: Askush në tok nuk e pret namazin në këtë kohë, në këtë nat përveç jush. 222 640 është trasmetuar nga Hamad bin Seleme nga Thabiti, se kishin pjetur disa njerës për unazën e të dërguarit Allah të lejë selam dhe i kishtë e thënë. Një nat nati dërguarit Allah të lejë selam, e shtju jacin deri në gjysë më të natës gati kaloi gjysma i natës dhe i erdi e tha. Njerëzit janë falur edhe kanë fjetur, ndërsa ju ende jeni në namaz për deri sa keni pritur namazin. Në e nësi radiallahu anhu thot, më duke cikur si sot jam duke parë bardhësin në unazës e ti prej argjendi, dhe nësi radiallahu anhu e ngriti gisht në vogël të dorës e ti të majtë është transmetuar nga Enes bin Maliku radiallahu anhu se ka thënë Një natë e pritëm të dërguarin Allahut a.s. gati i gjerë në mesnat A i erdi dhe u falë dhe u këthy e drejtë nëshë Më duket si kur po e shohë tani i bardhësine unazës së ti prej argjendin në dorë 224 621 është trasmetuar nga Ebu Musa radiallahu anhu se kishtë thënë, unë dhe shok të mi, që kanë ardhur pas meje në anije, zbritën në luginën Buthan, ndërsa pegamberi a.s. ishte në Medine. Gjdo natë ndërohi grupi njerëzve në Medine, e cili e falte me pegamberin a.s. e jacin. Kështu unë dhe shok të mi e gjithën pegamberin a.s. të zënë, me ndonjë punë dhe dubël, e gjithën profetin Muhammed a.s. të zënë me ndonjë punë dhe fali në jatësis e shtju deri në gjysë më të natës. Pas kësaj pegamberi a.s. doli dhe ua fali jatësin. Kurse pas namazit, u tha njerëzët për njëshëm. Nga dalë, nga dalë. Njëra për mjërësive të Allahut nda jush, është edhe ajo se as njëri nga njerëzit përveç jush, në këtë kohë nuk falet. Ose kishtë e thënë, në këtë kohë nuk falet askush kush përveç jush. Nuk e di se cilën për këtyre dy formave ka përdorur, e bu Musa radiallahu anhu thot, u këthyem të gëzuar për shkak të asaj që në tha pengamberi sallallahu alaihu e sallam. 225-622 Në këthën Muhammed bin Rafja ti Abdurezaku, ata i kishle mëruar i bën sa si kish thënë atasë cilën kohë pëlqen më shumë që ta falësh Jacin dhe që njerëzit po i thon atë me du bëlqesh kjo temë cilën kohë pëlqen më shumë që ta falësh Jacin dhe që njerëzit po i thon qoft kur je imam ose kur falësh i vetëm ai u përgjigj e kam dëgjuar Ibn Abbasin radhiyallahu anhu duke thënë një natë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam e shtyu Jacin gjersa njerëzit fjetën dhe ata u zgjuan. Prap fjetën dhe prap u zgjuan. Omeri, radiallahu anhu, atër unë gritë dhe tha. Fali namazin. Ata ja thot. Ibn Abbas i radiallahu anhu vazhdoj. I dërguar i Allahu të selam doli. Më duke si kur tani po e shohë duke i pikuar ujnë nga koka, kurse dorën e mbante në gjysmë në kokës duke thënë, nëse do t'ja kisha vështirësuar u metit tim, do t'i urderoja që t'a fali një atësin kështu. E për e ta tanë se si pegamberi a.s. me vendosi dorën e ti në kokë, Ashtu tu si që kish lajë mëruar i bëna basi radiallahu anhu, dhe ataj i hapi gishtë rind dhe i vendosi në majën e kokës, dhe bashkoj gishtë të duke i të rejshun në përkok, gjerë sa madh i preku veshin të këfytyra drejtë zylyfes dhe mikrës. A i e bëri këtë dhe prim, as nga dalja, as shpejt por mesatarisht kështu. E për e ta atan, sa e këtë njohu që pegamberi a.s. pat shtyrat her në mazin, nuk e di u përgjigja Më shumë më pëlqenjë që të falemi si mam ose individualisht, ashtu si që është falur vonë edhe pegamberi a.s. atë natë. Nëse kjo të vjen vështirë kur falesh i vetëm, ose si mam para njerëzve që nuk mund të presin, atëherë falu ka mesi natës ose mos e shpejto e as mos e shty. 226 623 është resmetuar nga Gjabir Bin Semure, radiallahu anhu, se ka thënë, i dërguar i Allahut, sallallahu lëllahu alehu e selem, aleyh, e zjati fali në jacis të fundit. 227 është resmetuar nga Gjabir Bin Semure, radiallahu anhu, se kishtë thënë, i dërguari Allahu te alayhis salam i falte namazet sikur ju për afërsisht, por se el atamen e ka shtyr pak pasi ju faleni dhe shkurtonte namazin. 228 644 është trasmetuar nga Abdullah bin Omeri, radiallahu anhu, se kanë thënë, e kam dëgjuar të dërguarin Allahu të lejë selam se ka thënë, mos lejoni që beduinët të ndikojnë në emrin e namazit tuaj, ajo është jatsia, ndërsa beduinët e falin më vonë si ateme për shkak të deveve. 229. Është transmetuar nga Ibn Umeri radhiyallahu anhu, i cili thotë se i dërguari Allahu te alayhis ka thënë: Mos lejoni që beduinët të heqin dorë nga emri namazit tuaj të yatsis. Ajo në librin e Allahut quhet El Isha, yatsia, sepse ajo hyn në kohën e rrësirës për shkak të mjelljes së deveve dhe prokupimit të tyre me këtë